Kishte mundësi apo jo, Kosova, në atë ko të mos e ndërtonëte? Ti mbeten paragrafit parë që ju është mund të ndërtonëte në mënyrë më të moderuar. Minimumi mund të bëndë të këtë të dytën, pra që Kosova të mos pranonëte që se liat ishen hagë, të kishte dhe gjyshtarë të Kosovës, se të kë fundit sot... Sot jemi për para të kuptojnë... Edhe pëse drecësia je nga sistemi... Qëfar mund të pra, kishim pra, bërë, pa mbërë, se nuk dëna të lejë për në dëngjë? Konsiderojat pjesë e institucionat Kosovës, Nga anë atjetër, asë Selia, asë Gjushtarët, asë gjithë nuk është Kos Kosovës. Gjithë shka është ndërkomtare dhe e, një farë mënyre justifikimi nuk ka qeni justifikuar. Kështu që unë edhe varianti i parë mund të tentohi, ne, në fakt nëse ndodhë dinim që do ndodhë dhe që fa ndodhi, kjo mund të ishte një arsye që mos merë më kush ma të pjesë, pra në nuk e dinim se do ndodhë dhe krizën nuk rahin, por me gjasa nëse do të këshë bërë rezistenzë nuk do të miratohi, për shkak të angazhimeve që u bën më vonë, nuk do merri kusht paktën në këtë periudhë me këtë çështje dhe me kalimin e kohës ndoshta mund zbej uh, të zbehej nga agjenda e përditshmërisë. Megjithatë, ky është një fakt që tashmë ka ndodhur, por fatkeqësia, uh, mesazhi i këtij uh, proteste sot, që mendoj nuk ka të bëjë fare me partitë politike, sepse UÇK-ja dhe lufta e Kosovës nuk është as e LDK-s, as e PDK-s, as e gjithëve. Ka qenë e gjithë shqiptarëve të Kosovës dhe shqiptarëve të Shqipërisë që kanë kontribuar etj. ë dhe nuk duhet shikohet vetëm këtë aspekt, por mesajë është i qarë që midis të tjerave, mendoj do të ndikoj në një masë te për jo dëmë thëndëse, sepse gjukata nuk është se do uh, ndikohet nga këto protesta, për një standart të lartë të dhenjës drejtsi, sepse tashmo sot, për të diskutimi që ne përbëjmë, ne duhet të qemi ma të drejtsi që do marin, që fatë këtësisht uh, sirimtarët sot po gjukohen si dhunusit e dhunusbe. Kjo është fakt nuk ka këthim bra,